Katana. Ai që nuk erdhi të jetojë, por të vdesë me qëllim. Agim Ramadani nuk lindi për të rrugëtuar lehtë. Ai lindi për të djegur errësirë. Zemra e tij u rrit në Zhegër, por gjaku i tij u derdh në Koshare, atje ku burrat nuk flasin, por shkrehen. Atje ku legjenda nuk shihet, por dëgjohet si krismë. Ai nuk erdhi nga Zvicra si mërgimtar. Ai erdhi si stuhi, si djalë që mbante flamurin me dhëmbë, si penë që u bë pushkë, si poet që nuk shkroi me bojë, por me gjak. Sepse ai tha fjalën më të rëndë që mund të thotë një njeri. M'u shtershin sytë nëse pushoj lirinë tande me andrrue, mallku qoftë gjaku im nëse m'vrasin pa luftue. Dhe nuk u shterën sytë. U bënë dritare që shohin mbi ne. Dhe gjaku i tij nuk u mallkua, u shndërrua në flamur. Në Koshare nuk shkoi për t'u kthyer, por për t'u lënë pas. Ai hyri në luftë si piktor, por doli si plumb. Eci mbi dhe, por mendjen e kishte mbi qiell. Në duar mbante armë, në shpirt mbante komb. Katana nuk ishte vetëm nofkë, ishte mision, ishte teh që i preu shekujt, ishte dorë që shkuli gurin e kufirit si të ishte kashtë. Ai nuk shtyu gur, ai shtyu historinë, hoqi piramidën, shkëputi një popull nga zinxhirët, e bëri tokën një, siç ka qenë gjithmonë. Preu kufirin, por nuk preu besën, sepse besa s'kërkon letër, besa kërkon gjak. Agimi nuk mbylli sytë, i hapi tanët. Në rrasat e Koshares, kur plumbi e gjeti, ai nuk ra, u ngrit, u bë zë që kurrë s'harrohet. U bë thirrje që ende gjëmon çdo pranverë. Aty ku trupi i tij u shtri, koha u përkul. Aty ku gjaku i tij ra, u ngjit flamuri. Aty ku zemra e tij pushoi, filloi të rrahë Kosova. Ai nuk e pa lirinë, por ne e pamë për të. Ai nuk dëgjoi brohorimën e fitores, por ne e brohorasëm në emër të tij. Ai nuk i pa dritat e qyteteve të çliruara, por sot çdo dritë ka pak nga ai. Agim Ramadani, jo hero, por kod. Hero vdes, kod trashëgohet. Ai është mes nesh sa herë hapet varri i kujtesës, sa herë dikush e thotë Koshare, sa herë një i ri ndez zemrën për atdhe. Agimi nuk është një emër në letër, ai është një britmë në gjak, një flamur në zemër. Një krismë që s'ka të ndalur. Ai është amaneti i burrërisë. Dhe kush e lexon këtë kapitull, nuk ka më të drejtë të harrojë. Gurët e kufirit u thyen, por jo Agimi. Në mëngjezin e atij prilli, bora s'i duroi dot hapat e tij. U shkri akulli, jo prej diellit. por prej vapës së gjakut që kishte vendosur me vdek e jo m'u kthy. Zhegër, Kosharja e bëri legjendë. Në fytyrë s'kishte helm, kishte qetësi që vret më shumë se krisma. Qetësi e burrit që e di se vdekja e tij sjell jetë. M'u shtershin sytë nëse pushoj lirinë tane me andrrue, tha. Jo si poet, jo si ushtar, por si djalë që i dridhet shpirti prej atdheut. Dhe sytë nuk iu shterën. U bënë yje natën, u bënë udhë për ne që ecim sot pa ba hesap pse frymojmë lirshëm. Ai s'erdhi me jetu gjatë, erdhi me jetu fort. Me duar prej shkrimtari dhe me zemër prej ushtari, me pushkë në shpatull e me poezi në gjak. Ai preu gurin e kufirit si këmishë letre. Sikur historia ta kishte prit vetëm atë. Zëri i tij nuk u varros. Ai u shpërnda në ajër, u ngjit në degët e bjeshkëve. Fle në bar, zgjohet në flamur. Agimi nuk ra. Ai u bë tym që s'gjendet, ujë që s'kapet, por gjithmonë shuan zjarr. Ai u bë fjala që s'e zë balta. Koshare. Agimi dhe ne sot. Ne ecim në troje ku ai ra. Lirojmë frymë në vend ku ai dha frymën. Ne qeshim ndërsa ai eshti, që sot të mos eshtim ne. Por çka kemi bërë me këtë liri? A kemi ndezur zjarrin që na e la ai? Apo e kemi shuar me telefona, grindje, përçarje, harresë? Ai e preu kufirin me gur të rëndë, ndërsa ne sot s'e kalojmë dot kufirin tonë më të vogël, inatet, xhelozitë, heshtjen ndaj padrejtësisë. Ai iku nga Zvicra, të tjerë ikin sot për në Zvicër. Ai la pas tre fëmijë. Ne sot lëmë pas flamurin. Agimi na mësoi se kombi nuk është tokë, por njeriu që bie për të. Dhe pyetja që ngelet, që djeg si brengë. A jemi sot njerëz që meritojmë të ecim mbi gjakun e tij? Nëse jo, atëherë ende s'kemi fituar. Sepse liria fizike pa liri shpirtërore është gjysmë diell, dritë që nuk ngroh. Agimi nuk ra që të bëhemi të varfër në mendje, të pasur në fjalë. Ai ra që të bëhemi të pasur në zemër dhe të drejtë në qëndrim. Lutja e heshtur, e rëndë, e merituar. O Zot i dëshmorëve, ty të njihet gjaku që u derdh në Koshare. Mos e lër të shuhet, mos e lër të harrohet. Mëshiro Agim Ramadanin, katanën e maleve, që nuk e vrau plumbi, por qëllimi i tij e ngriti mbi ne. Vendose pranë atyre që nuk u shitën, pranë atyre që nuk u përkulën, pranë atyre që vdiqën në këmbë. Bëje frymë të brezave, flakë të djemve, zë të tokës që s'lëkundet. Nëse ne harrojmë, kujtoje ti, o Zot. Nëse ne heshtim, fol ti me kujtesën tonë. Sepse Agimi nuk kërkoi vend në histori. Ai kërkoi vetëm vend në liri.